10, le të themi. E qartë. Kjo është ajo që mund të themi shkurtimisht lidhur me këtë indeks, po sa e rëndësishme është në fakt që të merret parasysh këto të dhëna, të merret parasysh ky indeks, sepse kemi pasur mjaftueshëm të dhëna negative të publikuar nga, sidomos nga dhoma amerikane e tregtisë përgjatë këtyre viteve të fundit, sa e rëndësishme është që kjo të kalohet në një strategji. Pra, ose së ndryshe, çfarë detyrimi ka qeveria shqiptare që këto të dhëna negative ti rregulloj? Tani, ajo çfarë duket është që përderisa, si thosh, në çdo ambient tashmë, shko tek në mjekësi, shko në inxhinieri, shko në akademi, pra merë të gjitha sektorët kryesor të industrisë, kur shikon që ke rrjedhje të trurit, që thot këta po largohen jashtë dhe ne nuk shohim që t'jetë marë ndonjë mas, që t'i mbajmë. Ideja është që është lëvizje e lirë, thot qeveria e njerëzve, vendosin vetë ata se ku do të shkojnë. Është një situatë që ne e shohim tek në çdo fush. Tashmë ka filluar dhe ka prekur shumë edhe ekonominë, pra edhe ata që më përpara, si thua, janë diplomuar në fusha të cilat nuk kanë qenë të lakmuara më përpara, tashmë po i shohim që po i marrin qoftë kompanitë italiane, qoftë në Itali, qoftë në Gjermani, të cilët ofrojnë normalisht që kushte shumë më të mira se sa të qëndrojnë në Shqipëri. Dhe sidomos edhe me situatën tashmë, edhe me rritjen e çmimeve, shtrejtimin e kostos e jetesës, dhe nga ana tjetër është shumë një numër shumë i vogël biznesesh, të cilët kanë bërë të mundur qoftë indeksimin e pagave. Kjo me shifra shumë të ulta është bërë ky indeksim në rastin e institucioneve publike, si thosh, ndërkohë që kostet, në qoftë se marrim industrinë ku unë jam në arsim, në qoftë se rritja e çmimeve shkon në 30%, qeveria bëri indeksim me 7% dhe ju ala në dorë universiteteve 8% shin tjetër. Që o thot, normalisht që në kushtet të tila, kur ti nuk përbalesh ose nuk e ndihmon këtë forcë pune cilësore që të jetoj normalisht në Shqipëri, absolutisht që do ju s'kam rrug tjetër, sepse ne kemi tani, po them, në qofë se kaloj po prap tek në arsim, kur ke një 25 vjeqar, 30 deri në 30 vjeqar, që po them merë 600 euro rrog në muaj, por që si tu ashtë i duhet që të paguaj qëran, që të fejohet, të martohet, të kryoj familje, të bëj botime, të bëj kërkim shkencor, është si tu ashtë... Përfundimi është bjetesa. Do gjej mënyra o do punoj tre punë, ose do shoh, do jetë duke aplikuar, duke gjetë mënyra që të ikin nga Shqipëria. E qartë, popullimi, ajo është kyçi. Pra me sa duket tashmë të gjitha fushat lidhen me